Vetëm 50% e pronave të shitura në 6-mujorin e parë të vitit u blen nga të huaj, që është shifra më e ulët prej fillimit të vitit 2023, por Banka e Shqipërisë thotë se fokusi i investimeve të huaja vijon të jetë tregu i pasurive të paluajtshme, ndërkohë çmimet e pronave vijojnë të njohin vetëm rritje. Në 12 muajt e fundit çmimet e pronave kanë njohur shtrenjtimin më të madh që prej vitit 2020, kohë kur çmimet u rritën mesatarisht gjatë vitit me 44.3%, ndërsa në 6-mujorin e parë të këtij viti shtrenjtimi ishte 41.7% referuar shifrave të Bankës së Shqipërisë. Nga përllogaritjet bazuar në vrojtimet e Bankës Qendrore rezulton se shtrenjtimi mesatar i pronave në këtë 5 vjeçar është gati 25%. Pra, nëse në vitin 2020 një apartament kushtonte 100.000 euro, vlera e tij sot ka kapërcyer në 125.000 euro. Faktorët kryesorë, sipas ekspertëve të tregut, por dhe të Bankës së Shqipërisë, janë kostot e shtuara të ndërtimit, si dhe futja masive në tregun e pronave e parave të huaja. Faktori tjetër i evidentuar më së shumti vitet e fundit ka të bëjë me blerjet e banesave nga shtetas të huaj, e mbështetur dhe në vlerën e lartë të investimeve të huaja që përqendrohet në këtë treg. Nga janari i këtij viti deri në qershor të huajt kanë blerë 253 milion euro prona, kryesisht në Tiranë dhe në zonat e bregdetit, jo vetëm për biznes, por dhe për të banuar. Në 5 vite, vlera e investimeve të huaja në prona arrin në 1.5 miliard euro.